Në qytetin e largët Ross të Dakotës së Veriut gjenden shumë varre që mbartin emra musliman dhe jo musliman. Richard Omar është pasardhës i themeluesve të xhamisë. Si që shihet, imamat u lind në vitin 1889 dhe emri i tij Albert ka qenë Abdullah. Shumë nga të ardhurit i ndryshuan emrat. Richard Omar, elektricist në pension i cili nuk është musliman, viziton shpesh varret e prindërve të tij musliman. Ai gjithashtu dëshiron të ndihmojë në ruajtjen e një kapitulli të rëndësishëm të historisë muslimane në Shtetet e Bashkuara. Xhamia e cila qëndron e vetme në ato fusha u themelua në vitin 1928, një nga më të parat në Amerikë. Brenda strukturës së vogël gjendet një qilim lutjesh dhe foto të atyre që ndihmuan në krijimin e xhamisë. Nuk ka mbetur askush me cilin mund të flasësh. Shumica e banorëve musliman u shpërgurën drejt qyteteve të mëdha. Disa ndryshuan emrat e madje edhe besimin. Historia tregon që njerëzit erdhën këtu për të filluar një jetë të re. Zonja Zibër thotë se popullësia u zvoglua me rënjen e industrisë bujqësore dhe naftës, ndërsa kujtesa e xhamisë ka rezistuar, ajo thotë se atje nuk kanë mbetur më musliman. Loznim atje gjatë gjithë kohës derisa arriti në një pikë drejt shkatrimit dhe ishte e rrezikshme. Xhamia u rrëzua në vitet 1970, por u rindërtua në vitin 2004, me shpresën për të mbajtur gjallë historinë e saj. Një vit më parë, varrezat pranë xhamisë u shtuan në regjistrin kombëtar të vendeve historike, simbol i historisë fetare në Shtetet e Bashkuara, duke u kthyer në destinacion për vizitorët. Mohiuddin Sharif është një prej tyre. Ky është një vend ku feja islame u vendos në Amerikë dhe u ndërtua xhamia e parë. Për jo muslimanët si Richard Omar, kjo xhami dhe varrezat janë pjesë e historisë së familjes së tij në Amerikë. Nuk duam që njerëzit të harrojnë, thot ai.